me intuit edhe mund një dëshirë Ramës për ta shitur Veliajin si një hapë të fundit ke opozita dhe për ta minuar me sa të ketë mundësi që të bëj një kompromis, sepse e kupton që ka marrë pushtet shumë të madh dhe duhet së dyti të ndaloj Erjon Veliajin për të realizuar atë ciklin që mendon ai të kryej në politik për të marrë dhe mandatin e 4, gjë të cilën Veliaj mund t'ja frenojë në qoftë se ai do rikonfirmohet, do zgjidhet dhe do fuqizohet dhe mund të fillojë. Ke çonë direkt pastaj drejt kryeministrisë. Po pse të shqetësohet Rama për këtë ecuri të Velis? Logjika do ishte që ai të shkonte kryeministër i radhës mbas edhe kryetari PS-s. Veliaj mund të bëhet një pengesë për një mandat të 4 të Ramës, mund ta luftojë për të marrë partinë sa më shpejt. Dhe që gjatë kohës që Velia do jetë krye bashkiak të vi opozita në pushtet, dhe gjatë kohës që Velia që e kupton që mund të dalë në qofë se i merë të zgjedhja, gjithmonë, po flasim me... Ka logikë këtë edhe qikos piratire. Dhe aji mendon që por i konfirmuat të minoj Ramën për mandatin e 4, për të ardhur e djathan në pushtet, dhe për të gjatë kohës që ky do quhet opozitar në krye të PS-s, ky do jetë kryetar bashkie. Dhe kupton edhe maksimumi mund të ri 4 vjet në opozitë Veliaj. Okej. Milaimi kryetar bashkie dhe rikthehet si kryeminist. Kjo se kanë në një gjë ndryshe. Një punë pa përsëritur ato që thotë një përpara për talente perfekte për diskreditimin e opozitës e ka bërë qeveria socialiste. Ka shfryzuar të gjitha kapitalet e saj financiare, diplomatike, kanalet e saj në Washington, në Bruxelles, në Rom, në Ankara, për të akmarë në mënyrë më perfekte. Sepse ne dim që Berisha i parë u arrestoi liderin opozitës Fatos Nano dhe Lanë Burg. Berisha i parë ishte mjaft gjakatar ndaj opozitës dhe lirisë fjales në veçanti.